Mjeshtri i madh i ngjyrave, piktori i fundit post-kubist Ibrahim Kodra, u lind më 22 prill të vitit 1918 në fshatin Ishëm të Durrësit. Ai është substancë nga dielli i vendit ku u lind, atje, në kodrat e Buda me Ullinj dhe Pisha Buzdetit. Historia e tij është e papërsëritshme. Ajo nis me fëmijërinë magjike ndaj mureve të një kalaje të lashtë, ku me një fletort dhe një laps në dorë, kodra i vogël ju dha tërësi peizazheve afër dhe larg fshatit. Ai vizatoi detin e kaltër dhe tokën e kuqe, vizatoi portretet e fëmijësh dhe shtëpizat e vogla të fshatit. Në moshën 13 vjeçare, Ibrahimi i vogël le ishmin dhe vjen për studime në Tiranë, fillimisht në një shkollë teknike. Aty bie në sy të mësuesit të tij, skulptorit të shquar Odise Paskali. Më pas, kur ishte 16 vjeç, me ndihmën e nënës mbretëresh dhe të konsullatës italiane në Tiranë, talentit Kodra i jepet një bursë studimi për pikturë. Shkon në portin e Durrësit dhe pothuajse i vetëm i le lamtëmirën Adheut, dashurisë më të madhe dhe të pazëvendësueshme në jetën e tij për gjeniu. Shkon pra në Itali për të prekur një prej universiteteve më të mëdhenj të botës së artit, brerën e Milanos së Akademisë së Arteve të Bukura, të pikturave Manice nga Da Vinci dhe Raffaello, deri te Glaskale e operave të famoze të Verdit, Bellinit dhe Mascagnit. Por, le të rikthehemi tek fëmiria e tij magjike, që Kodra i madh, veçanërisht në vitet e fundit të jetës, e kujtonte gjithnjë e më shpesh. Nana më kalon 3 vjeç. Atëherë baba jem u martu, për më rritmu me jerkën. Pasaj më patë blenjim të rëkëtin tëfter, e më ka mësu emnin tim. Vjen dëshirë me bon shpine, me bon malinë, me bon detin, dhe dhe këtonë. Kështu filloj ti? Ka qurë mësaj në institutin, në shkolla teknikë, në infrashri. Marova shkollën dhe mesme, atë, në korvejtë e infrashri. Për të shkolla shkollën teknike, marova të liceu në shentifikë. Mësaj kërë marova, të, më doli borsa studimit. Nga mesi viteve 40 të shekullit të kaluar, mjeshtri madhe ngjyrave Ibrahim Kodra miqësohet me nobelistët e letrave italiane Alberto Moravia dhe Salvatore Quasimodo. Gjatë viteve të luftës miqësohet edhe me nobelistin amerikan Ernest Hemingway. Krejt befasisht, dashurojnë të dy një vajzë romaneze dhe ndahen si miq, pasi kjo dashuri ndezjarre që ngrohin më shumë të riu nga Shqipëria. Mjeshtri Kodra jeton në Milano i vetëm për më shumë se gjysmë shekulli, në një apartament studio tepër impresionuese që ngjan një muzeu të vërtet. Veç pikturave, ai mban në studio 10 albume me foto të miqve, 10 gazeta që flasin për ekspozitat dhe korrespondencat e tij me njerëz të artit nga e gjithë bota.
për grupin ton të xhirimit, surpriza e mjeshtrit Kodra vjen fill pas një dite pune, kur ai, pasi ka lënë Penelin, shfaqet para nesh një orë tek Tingush me një zë që i ngjan valeve të forta të detit. Rashe flinta Andronia per te lui. Kjo është një këngë e kahershme me vargje të një prej qentorëve të poezisë shqipe, miku të tij kozmogonik Lazgush Poradeci. Mojles verde le da tare. Do ta marr të kem për fare. Zezé, vetu Zezé. Në studion Kodra, emocionet nuk kanë fund. I nga zëlluar, ai i dhuron kolegut negro një album pikturash të fotografuara me një autograf në original. Më pas, i ullën në turizën e shkrimit, vinë edhe kujtimet për një për udhëtimeve më mbreslënëse në jetën e tij, atë në Reggio Emilia të Kalabrisë, ku gjeniu të ngjyrave i rishfaqen si në fëmirinë e hershme imazhet e vendlindjes së magjishme. Kur hynë për herë në parë në Kalabri, më duk vetja sikur se përshkojshë në Shqipni. Ty pa këto pejzajin me kodrët bukra, male, thënë, me disa rruga plot me lule, u qudita, me dëvëthet. Më duk vetës kur të ishim venet e tonës Shqipnisë. Këtu jemi në qytetin e Luganos, në Zvicrën e bukur mes Alpeve të Evropës. Artisti ynë i madh vinte shpesh në Lugano, i mikpritur në mënyrë vllazërore nga biznesmeni i shquar kosovar Bezhet Pacolli. Aty, Buzliqenit, në hotelin Swiss Diamond, i rrethuar nga miqësia dhe dashuria e njerëzve, giganti Kodra mbante të çelur për vitesh një galeri brillante pikturash dhe veprash arti. Ndërsa këtu, në kodrat e Viko Morkotes, pranë kësaj katedraleje, përhet një tjetër gjigant shqiptar, gjeniu i skenës teatrore shekspiriane Aleksandër Mojsiu. Si mik i ngushtë i Mojsiut, mjeshtri Kodra kujton me mall çastën nga filmi Lorenzo de Medici, ku Mojsiu luante rolin e dukës së Venedikut. Sipas mjeshtrit Kodra, zëri i Mojsiut i ngjan një këmbanë qellore, këmbanë që do të shpërndajë ndër shekuj tingu të pafund dashurie. Duke folur me një shqipe të pastër, Befas mjeshtri Kodra na surprizon sërish, ndërsa kujton me mall vargjet e një poezie që e ka mësuar qysh kur ishte fëmijë.
është vjersa e gjuhës shqipe, shkruar nga i madhi Gjergj Fishta. Por si kanga e zogët verës që vazhdon deri në prillin. Por si jomli, fladi i erës që po shpyt gjinët e trënafilit. Por si vala e bregodetit. Por si ushtima e një tërmetit, ashtu është gjuha e janë shqiptare. Mjeshtri Kodra ishte i lidhur përgjithsisht me Dheun. Me fshatin e tij të lindjes, Ishmin e Bukur, por edhe me legjendat mbi trimërinë dhe këngët e moshme shqiptare, këngë që i ka mësuar atje, ndan mureve të rënd të Kalas Skënderbejane dhe që nuk i fshiu kur nga kujtesa e tij për gjeniu. Kërën bledhëm trimat ku ven Kje ka dhënën besa shqiptare me mprojtu në dhe Kje ka dhënën besa shqiptare me mprojtu në dhe Nderi kombit Ibrahim Kodra, pikturat e të cilit gjende në Muzeun e Vatikanit në Rom, në Kosovë, Shqipëri, Francë, Zvicër, Gjermani, Japoni dhe Amerikë, ndërsa qëndronte me ne buzëqenit të Luganos, jetonte vitin e 86 të jetës së tij. Fjalët e fundit në takimin me ne i takonin mallit për Shqipërinë, mallit për vendlindjen. Po besesh, me mallin e Shqipërisë, është vendi ku kena le. Shuhet mjeshtri madh Kodra. Bie mbi kavalet një herë për gjithmonë peneli ti magjik. Ai vjen atë dhe shoqërua nga djetra miq milanez dhe nga miku i tij ngush Bexher Pacolli, që qëndroi pranë deri në çastet e fundit të jetës. Në banesën e fundit në ishëm, veç banorëve të fshatit që e lindi dhe miqve nga Italia fqinje, atë e shoqëroi mira njerëz të dashamirës të artit dhe kulturës shqiptare. Fjalët e tij të fundit kanë qenë të punoni për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Qekën musulmanët e dojnë, qekën musulm shpia të plotë, plotë me maconë. Qekën mbledhëm trimat ku venë, Mjeshtri madh i ngjyrave, poskubisi i fundit në botë Ibrahim Kodra, nuk jeton më. Tingut i kësaj këngë janë mesazhi i fundit që ai la për të bukurën në dheut Shqipërinë, për të cilën ai kishte shumë, shumë mall, dhe që ai e deshi deri në çastet e fundit të jetës. Maestro, atë merr malli për Shqipërinë. Po besesh, merr malli për Shqipërinë, është vendi ku kena le. Shpirti gjithmonë atje është.